Të kam thënë 100 herë të kam thënë. Mos u merë me thashe thememi, mos u merë me thashe theme, kupton ti apo jo? Unë? Jo po unë. Pse, të marrësh komshiet në përgojë, thashë them ose? Që, unë më ato e më rritëri. Pa, me ato je rriti. Po goca, klientët e mi i mbaj vetë në gojë. Dakord? A, mama, të njëllën klientët më gojë, në më atë shmena. Më ti shiko punën tënde, mos u merë me punën time, të kam thënë 100 herë. Pa, Përshëndetje. Përshëndetje, Të shkut. se na erdhët, Mirë. si kalove. Shkove. Keni lënor? Qa këm lënë? A keni lënë orar? Unë të laj orar? Shë të thënë ti. Orari të më presë mu, jetë presë unë orari, në mërë e veshtë. Jem thefja unë e ti, jem këngtare e famshme. Unë dalë natë për natë televizori ti. Je si puna ju, si jene në përdesma, e pa leo kap televizori. Gjolla, përzeja më mirë. Se që të ardhi për dore keshe pacientësh. S'po më pëlqe hiç, ma erë të këmu bet. A ka mundësi ta qepësh dhe vazhdo punë? Të ma dhe kjo është lafë. Pusho. Zonjë urdhroni, akomodoni. Falimnerës. Dhe të na falni, se ne nuk kemi kohë që të shofim televizor, se jemi gjithë ditën punë. Por me qëra fjalla, qëfar jeni ju? Unë jem këngtare e famshme, për mere me aktivitetet nërishme, e për momentin jam me ndë paus. Da loke, shumë e famshme qeke. Direktat vunare. Normal, e ti. Je për zhanë, për fshati si duket zde të busë. Ajo ato buzi o kalauz. E që këngtare famshme qeke ti? Ka jetu rejtijerë. O zonjë, ishte duke thënë që me në pauzën e kalojnë të gjitha gratë, e kupton? Dhe me bukra është se ti nuk dukesh me madhe se të 5 jetash. Je të thënë ti, se si më të thënë për ata si thute, e ti. Unë thash jam me pauzë, që të herë nuk jem të knu, se kam fillu profesion qeter e jem bëzjush. E qia të kokën Gjulia, a shaf që përre? Ka mund të ta qepë, është i qepë. Atëherë, si mund t'ju shërbejmë, sepse ne këtu ju ofrojmë gjithë shka dhe produktet i kemi shumë të mira, i kemi bio, trajtimet që i bëjmë me vaj kokosi, vaj argani, vaj bajame... Jo, po vaj vegetal. S'ko marrë s'ko shvojnë këtu, e ti. Ko marrë të ndreshëm se këmësim jem të të thënë, ha? Shi qa thot, ku kam sim tashe? Tashe o është unë, o poshim, e shaf që re. She, hezë ti matë. Po punë tënde. A me pa, Pusho. po vej not, me ta fut ty. Se? E ti, unë nuk jem të rejë, jem të të thënë. A më në veshtë, ko marrë të ndreshëm se këmësim. Bile së një me bukur naturalisht në anasjeltas. Je për zhanë, se ka në pjatin e femnave si rajnë gjithë ditën paru këri të pispilaq, e kur dalin rrugë, bura të shafin veshbithen. Ha. Sa shakara gjesh qëngë? Normale. Më falni, si sa se e kishit emrin? Fefe dhe ma? Atëherë, zonja Fefe Demo. O e ti, jem të thënë Fefe, kurse mi emrin e ku Mërfina. Okej, zonjë, unë mendoj që të bëj një model banane dhe mbahet një muaj dhe nuk e nevoj që të as ta lash, as ta prekësh. Po, e shë... Qysha, urgjent më sill krërin, më sill pjastrën, më sill tharsen, më sill karficat, lakun, shkumën, të gjitha kristalinën. Shë të thënë të, s'ke marrë të bëhem aperimën, t'ke marrë të ndreshëm. Zonjë rini pa me rak, se në duart e Gjullit jeni gjithmonë të sigurt. Gjuli, a? Po, Gjuli. Po dhe ma Gjuli, me gjësi gjaketa jem të thënë. Faleminderit. Gjulli me gjësë gjaketa. Feks, tashi a do në kalzosh një e kotë për kuriozitet. Qa si e bozë ju shti? E ti? Ka shkolla ke maru? Jalla, a disja puna? S'ka shumë dytë shkolla. Je për zhënë, për kanë maru ka 3-4 shkolla, e si në të him punë. Se të habuk vesh zanati. A këtë zanati në zjush se zbuleva rastisht me një qekë. I qek i thoni plakut ju, apo jo? Jo qek. Jem të thonë qek pi qekije.
Po, kishte ardhë ki qaku piqekia që kene me qantë në kra. Po? E kishte ardha që e këm shef mu të knue, se unë këm bërë një kanë këfamshme për Edi Ramën me se era fjalla. Oh! Po si, mu dhe një ta knëj. To, ta, mama e pak ritmin, ta, Çfarë të mbaj? Ritmin e te, ha? Si ta mbaju? Ta, Edi Rama, ti qaftë puna mbare, o, kretë Shqipnia, janë me ti krenare, o, po festono, ose të gjithë Shqipnia, o, Edi Rama, urimet e mia. Ta, normale. Në pak i sheko më të kënu pa i hiko të runi. Po këndon shumë bukur. Për të truni për të qenë. Në pak të ki sheko mu, ku ka hotel me shkue? U thash, dhe ka me më shu në hotel, atë më hiko të runi, për nuk e di se më ka ardhë pi pashtu. Dreze pi cedrës të prume, normale. Pa. Në një ta kap me atë qekun për krau, i thash, what the fuck? Ate e zbulova se disha anglisht për e kisha pas të mullume. Normale. E mora vesh. Do me të rejtë të gjëlla. Se po i vje onës një gjomu këto. Ma më dilë ka tema. Qa londe jep ti aty që bo zyshen? Ojte, pa të thash se këm bë kongë për Edi Ramën? Edi Rama e murë verë se këm bë kongun, e në ertë një radha që kene në katun tonë. Erdi për ty? Po normale. Ja knova kongën, e hangëm, e pëhem, e u knaqëm. E masa një mëgjesa e shkem pun të vetë, unë kur u greta pijum isha bëm zushe. Po, zush, normale. Jo për gjohë se ka thënë vetë në Edi Rama, se ka profesionista për s'ka punëtor, normale. E mora vesh. Po prap nuk jetu ma thonë se qarë londe jep atë të kë shkolla që bo zyshen? Esh mu bërë në sigur në veshkan e te. Ujte, pa të të pes njerë unë, shapu në bëjtë e këtu si na ke ka shashëm lëkari? Onë jam menagjere bakteriologjia. Dhe me thënë që kene të izjurë si puna ime. Pastruse, po. Më madhe, qizës ti direkte më. Pastruse? Koj ke marrë me këtë atë karan kokosh, kam patatina. Po vish anash të në vish. Qita prej qita, qalon dhe bot, qalon Po, dhe. jem të thanë se jap gju. Pa, gjo, aja po tro. Qeqe, po të zdi me falë Shqipri, dhe falë ke gjutë hojti. E të sheshe e disi a puna? Unë jem të thanë se jap anglisht. Te pët pëlqeu, me, pës pëlqeu, vafankula e te.